Nga letërsia botërore kemi rastin e dy autorëve që vinë nga fusha e mjekësisë, Anton Çehov, shkrimtar i realist rus me një influencë shumë të madhe në letërsinë shqipe. Po kemi edhe ekspresionistin gjerman Gottfried Benn, veçanërisht këtë të fundit doja të përmendja si një poet që i ka dhënë shumë gjithashtu letërsisë botërore, poezisë botërore në pjesën e parë të shekullit të 20. Këta dy autorë më vinë ndërmend kur flasim për shkrimtarët që vinë nga fusha të tjera, dhe është rasti i Arben Dedjes, i cili na vjen nga mjekësia, nga kirurgjia. Faleminderit Arben që ndodhesh për shkak të një konference. Po, erdhëm për një bashkëpunim midis Universitetit të Mjekësisë në Tiranë dhe atit të Padovës ku unë punoj. Po, ku ti punon? Ne shfrytëzojmë këtë rast për të prezantuar librin tënd të ri me poezi që ka gati 3 muaj që ka dalë nga shtëpia botuese Besa në Itali. Është rasti më flagrant, më i qartë, kur ti jep dhe merë sërish me fushën tënde të parë, që është profesioni ju të parë, mjekësia, kirurgia. Në fakt, kjo ka ardhur gradualisht. Kur unë shkruaja poezi, se kam shkruar për vite e vite të tëra vetëm poezi, në fillimet e mia, edhe gjatë kohës që studioja mjekësi, përpiqesha që t'i ndaja të dyja këto gjëra. Mjekësin më vete dhe poezit më vete, dhe poezit e mia deri në mes në viteve 90, nuk ishin asnjë lloj referimi me mjekësinë. Mirë po pastaj, gjithmonë përkthimet më kanë ndihmuar që ta ndryshoj mendimin tim për letërsinë dhe për jetën. Qëlloj që në një takim poetësh në Republikën Çeke, takova një poet që quhej Miroslav Holjub, që ishte imunolog. Të cilin do ta përktheje më vonë? Të cilin më vonë përktheva, po sigurisht që atje ne ishim të vetmi dy mjek ishim vetëm neve të mjek, kështu që gjëja parë që bën organizatorët na prezantuan të dyve. Kështu fillova që referimet e mia në poezi edhe në prozë të jenë gjithnjëherë më tepër të lidhura me mjekësinë. Është kollaj sepse i merr metafora të gatshme nga fusha e mjekësisë dhe i fut në atë të poezisë. Është ajo që i thotë Edward Morgan Forster, just connect. Duket e thjeshtë dhe në vi në mënyrë spontane, por duhet një përgatitje për para shpirtërore që të arrish ta kapësh. Në të vërtet, unë doja të dija që si ka qënë jeta jote në Tiranë, për të dalë të disa gjëra që janë shumë themelore dhe shumë të rëndësishëm për këtë libër, që lidhe me ato që ti ke lënë pas, bota që ti ke lënë pas. Nuk është thjesht bota një shqiptari, është bota një qytetari të botës, i cili tani ndodhet diku tjetër. Po, fëminia ime në Tiranë ka qenë e lumtur. Ka qenë megjithse kam jetuar nën komunizëm, po në një farë mënyre ishte më i privilegjuar se të tjerët për arsye të familjes që më përkrate. Në shkollë shkoja shumë mirë, lexoja shumë, më hapnin horizont që të merresha me prerjet e mia që në fillim u shfaqen shkonin drejt letërsisë. Kuptohet që në atë kohë gjërat që mund të bëje ishin të pakta. Pastaj unë studiova mjekësi, vajta të punoj në veri të Shqipërisë, sepse kështu ishte rregulli, dhe kur ra komunizmi u ktheva dhe bëra specializimin në kirurgji të përgjithshme. Gjatë 10 vjetëve të viteve 90, njoha urgjencën e kirurgjisë që ishte një nga vendet më të dhunshme të planetit. Aq e vështirë ishte të punoje atje, me aq privacione. Ikja ime në Itali nuk ishte ikje me anije. Shkova dhe aplikova për një vend, për një borsa di studio, në fushën eksperimentale. Bëra një intervistë, më pranuan që të vete, vajta me mendimin që të rri 2 vjetë, edhe që atëherë pasaj nuk kam lëvizur më dhe u bën 16 vjetë, 17 vjetë që jam atje. Ma tregove kurikulën të ndë e këshu me pak fjalë, po nuk doja të ka përse e ka i shpejtë, sepse poezit e tua nuk ka përse në kështu. Kur thashë si ka qënë fëmiria jote, unë kisha parasysh për shumbull një nga poezit, La Casa dei Nonni Affiancava. Tani, ndo njëherë i kërkojmë djesë ledzusi, sepse kjo është një libër një italisht. Her pasere me ndo një poezit të përkthyer, do t'i referohemi në këtë mënyrë, do t'i referohemi me italishten. Më të rego pak të lutem për këtë jetën tënde midis shtëpisë së gjyshërve që ka qenë ku në zonë Tiranës. Po, në qendër. Mund në qendër, aty ku shtëpia e gjyshit ishte mua, aty ke muzeu, ku tani është muzeu, u prish lagja dhe u bë muzeu. Në poezi duhet të jesh shumë i thukët, shumë spartan në mjetet që përdorë.
Poezia, po themi, është si i ngjan më shumë skulpturës, që duhet të heqësh, sepse duhet të evokoj. Kështu që aty janë të dhëna vetëm pak elemente, të cilat në qovë se i përdorë në prosë pasaj, mund të zgjerosh, edhe unë kam shkruar të tregimet të tëra për këtë raportin tim me gjyshrit, me jetën e që kam bërë tek shtëpia e njërit gjysh, tek shtëpia e gjyshit tjetër, tek shtëpia ime në këtë zonë të Tiranës, fare afër sheshit Skënderbej, ku ekzistonte në fëminin time gjithnjë ajo lagja e ullët tiranase me avëlli, me rrugicat të ngushta, ku duhesha. Ishtë Bulevardi Stalin? Mund gjithur me Bulevardi Stalin, mund për balë cirkut, kur u prishe dhe komiteti, ishtë komiteti ekzekutiv, dhe u ndryshua komplet plani. Po deri atere, du me thënë, përsa ko që unë isha fëmi, lueja me fëmit e lagjes, ishe një lagje tipike tiranase, që ishe ruetur atu. Aty dhe imagino se sa gjë nga një ran ironike, absurde, po edhe e rëndësishme për mua që në qëndrën e një krye qyteti, të gjesh një ambient të tillë, do me thënë, që ka që i këndshëm për fëmijet, se fëmijet këto gjëra duen, të luen, të hypin e neve, hynim e kapërdzenim nga një avëllike tjetra, edhe shkonim dhe në shkollë këshu, pa pasur nevoj fare të dilim në rrugë, ja, po të jeshen qik qapëkën e bëje. Këto janë të gjitha poezi që janë shkruar në Itali, të them, 30 e ca vjetë në bazin gjarja ka ndodhur, vinë në mëndje, se letërsia është nga të gjitha lojët e arteve ajo që është më shumë e lidur me kujtesën. Kështu që kujtesa qëfar është fëminia, kuptohet që kujtimet më të vjetra janë ato që ngelin më tepër në mëndje. Po të vazhdojmë pak me këtë labirintin e lagjes ku ke jetuar, Arben, është një poezi tjetër, La Casa e Radivisa, por i prap të kështëpit. Se si në kujtesën tënde vjen kë përfyturim, se si komunikon të kë labirint. Mund të më ndimosh të lutem të kapim diçka duke lexuar këtë poezi sepse më pëlqen mjaft. La Casa e Radivisa, është në faqen 30, mund të lexosh italisht dhe me pak fjalë pastaj në Shqip. Kjo është më tepër se sa poezi realiste, është një poezi ëndër. Deri sa lindi Freudi, në më thënë, deri për parës e lindi Freudi, mendoj që poezia ishte vinde nga lartë. Dhe më thënë, ti duhet ishe i frymzuar, frymzim, dhe më thënë, diçka që vjen nga sipër. Pase, kur lindi Freudi u kuptua që poezia nuk është një gjë vjen nga lartë, po vjen nga poshtë, nga thellë, me psikanalizën e tjere tjere. Kështu që edhe kjo e tillë është. Këtu imaginohet një shtëpi që ka një dritare që shef tek një varez. Me pak fjalë, kjo është poezia. La casa era divisa con un muro dal cimitero. Di notte sentivamo fruscii, passi sospetti, ululati, strozzati. Il giorno dopo qualcuno se ne andò in albergo. Ma a me piaceva questa promiscuità con i morti. Anzi, proposi di aprire una finestra sul muro comune, cosa che non si avverò per inghippi burocratici. Ti të ka pëlqyer kjo përzierje me të vdekurit? Po. Sepse në kujtesën time, në poezit që kanë lidhe me fëminin, një pjesë atyre që kujtojnë, një pjesë e mirë tashme nuk jetojnë më, në gjyshrit, nuk jetojnë më, edhe shok, nuk jetojnë më, kështu që është gjithmonë ajo lidhja me vdekjen, me varezat. Tani më vjen ndërmend një poezi tjetër që i përket vëllimit mirëmbajtja e maskave, vëllimi tënd të botuar në 2010-ën, ku paraqet një vdekje kalimtare, vdekjen e babait tënd, se si ti kujdesesh për të në momentin e fundit. Po. Nuk e di cili është koncepti yt për vdekjen. Besoj ke ndeshur në plot raste për shkak të profesionit, ti je shumë afër këtij momenti të kalimit të njeriu tash. Pastaj kur njeriu është ateist, siç jam unë, ajo punë bëhet akoma më mizore dhe më konkrete, sepse nuk ke më asnjë iluzion. Sepse ato iluzionet të mbajnë gjallë mendërisht edhe në një farë mënyrë të krijojnë një lloj anestezie që në momente të vështira të tilla, siç është afria me vdekjen e jotja personale ose e të dashurve të tu, duke pasur një besim në Zot, po ta themi, në një farë mënyrë anestetizohesh edhe e kalon në mënyrë një çik më paqësore, kurse kur nuk e ke këtë,
bëhet akoma më dramatike kontakti. Un kam vënë që në gjithë poezinë tënde, edhe tek Binjaku i Zhdukur, marri në rëndësi detaje dhe momente të rëndomta nga jeta e përditshme. Siç është poezia që hap këtë vëllim, Ora e banjës. Duket ora e larjes së vajzës tënde të vogël. Po, sepse aty në atë pjesën e parë janë, domethënë poezitë ndoshta më intime të lirë, aty është vajza, djali, gruaja, gjyshi, të gjithë janë brenda në poezitë veçanta. Te kjo pjesë e parë e librit ka një poezi që e kemi për fat e kemi edhe në shqip, të cilën dua ta lexosh. Ftua. Vasha të këputën kur të mbuloj dëbora e parë, ashtu barkashor të lëngshëm, veshtullor të athët. Dhomat e tyre morën aromën tënde, breçkat e tyre morën pushin tënd. Në gjiu fshihej kulloshtra e verdhem, ecnin si veriu drejt kohës gruas. Kur është shkruar kjo poezi? Poezitë që janë shkruar mbas 2010-s, mbas vëllimit Lamentacion de Lemaskër, janë shkruar drejt për së drejtë në italisht. Kurse ato që disa poezi të tjera të shkruara përpara që vendosa që ti përmbledh këtu, janë shkruar njëherë në shqip dhe pastaj kam përkthyer unë vetë në italisht. Të gjitha poezitë që janë në shqip janë shkruar para 2010-s. Vërej që ka një kërkim të fjalëve të veçanta, fjalëve të ralla. Për ty çfarë ka rëndësi të shpreh fjala në poezi, Erben? Po, ishte një moment i jetës time kur bëja një çik kisha këtë tendencë si të përdore këto fjalë të ralla. Po. Dersa pasaj fillova ta kuptoj që kjo nuk ishte dhe aq e rëndësishme. Nuk jam i sigurt a ka të lidhje kjo, ndoshta është vërtet kështu, me faktin që unë emigrova dhe fillova të shkruaj në një gjuhë që nuk ishte e imja. Në qoftë se fillimisht e kisha një çik të tendencë, për shembull vëllimi i thopërkuam, akoma nuk e di dhe unë vetë mirë se çdo më thënë i thopërkuam, se janë fjalë të kohës u buzukut që supozoj që duhet thot një gjë paralitik, një gjë e bllokuar, sepse ka lidhe me atë thopërçin, atë figurën e prallave. Do të thënë, kalesa nga shqipja e këtyre fjalëve në një gjuhë tjetër, bëheshe e pamundur. Dhe atëherë në mënyrë të pavetëdijshme, filloj një loj thjeshtëzimi i gjuhës. Më kanë ndihmuar shumë Ungareti si poet, e kam përkëthyre në shikë edhe atë, i cili, dhe më thënë, me të vërtet që e elementarizon atë gjuhën, sepse poezia duhet, dy gjëra duhet këtë. Duhet të jetë figurative dhe evokative. Dhe kjo gjë mund të arrihet edhe me fjalë thjeshta, nuk është nevojë që të përdorësh fjalë të komplikuara. Sa ka ndihmuar në këtë kuptim të poezisë edhe raporti yt me përkthimin? Unë mendoj që një nga motorët më të rëndësishëm të njerëzimit për ta bërë që të ecë përpara njerëzimit, do të thënë, nuk e di, apo them në një gjë jo, po them në një gjë në një budallëk apo në një gjë vetë është mërzia. Kafshët nuk mërziten, përsërisin të njëjtat gjëra prej mira vjetësh, kurse njeriu mërzitet. Për të shmangur mërzin, bën gjëra që e bën që të shkojë përpara. Edhe unë këtë gjë e shoh konkretisht në përkthimet. Për shembull, unë tani po merrem me Katulin që ka jetuar në kohë të Julçezarit dhe nesër përkthen Giovanni Rabonin, që është një poet italian i shekullit 20 që kanë filluar edhe të përkthejnë ndonjëherë. Që janë dy gjëra krejt ndryshme, janë edhe dy gjuhë të ndryshme. Emily Dickinson. Po, më fal se nuk përmendëm vërtet përkthimet e tua nga anglishtja William Blake. Ndron gjuhë, ndron epokë. Emily Dickinson. Ndron, nuk e di, një herë merr një romantik, një herë përkthen një ekspresionist, do të thonë ndron rrymë letrare, kështu që bën çfarë të duash ti. Dhe në këtë mënyrë ndihesh gjithmonë pra duhet të dija një arsye pse një poet si ty zgjedh të përkthej Blake-un për shembull. Poet mistik me një aventurë jete po, mjaft interesante. Përpiqem domethënë që të gjej poet që ka një kontradikt brenda. Ndoshta sepse edhe unë vetë shpreh një kontradikt brenda, nuk e di. Unë kam përkthyer këngët e pafajsisë dhe të përvojës. Janë disa poezi që janë fare të kthjellta, elementare. Në përshkollat angleze i studiojnë fëmijët që në klasë të parë, në klasë të dytë, sepse një fëmijë mund t'i marrë dhe t'i lexojë dhe t'i pëlqejë dhe t'i kuptojë dhe t'i memorizojë shumë mirë.
po ti shohësh pasaj më thellë, kanë gjithë misticizmin, vuajtjet shpirtërore të blegut të shtresëzuara mbrapa kësaj gjëje që në duket aq e thjeshtë. Ai ishte një nga poetët më të keq trajtuar të letërsisë angleze, sepse ai u bojkotua totalisht dhe jetonte duke gdhëndur në metale edhe i botonte vet ato librat me shpenzimet e veta duke i gdhëndur në pak kopje. Dhe do të them vetëm mas 50-60 vjet mbas vdekjes u njoh si një poet dhe si një mistik, se ishte edhe mistik shumë i madh. Me ato librat e tij profetik u njoh në Angli. Edhe si piktor nuk arrinte të shihte veprat e veta. Dhe jetonte mos më keq. Poet, shkrimtar që ka një kontradikt që mendon që mund ta kesh edhe ti, që ka të bëjë me çfarë? Po ja ta shohësh për shembull. Kam jetuar në dy sisteme. Kam jetuar dhe jetoj në dy vende të ndryshme, do të thënë në Shqipëri dhe në Itali. E kupto? Bëj një profesion dhe bëj një gjë tjetër, do të thënë shkruaj, e kupto, me një impenjim në mos më të madh duke shkruar se sa duke bërë profesionin tim. Do të thënë gjithmonë ky dualizëm, kjo mënyrë shikoj se këto brenda janë gjithmonë kontradikta që në një farë mënyrë në subkonsciencë mbeten, ë. Nganjëherë lindja e një poezie është e çuditshme. Më mëson shumë njeriu, do të thënë. Edhe vet un kur përsëris dhe vras mendjen pse më ka lindur, është një poezi që quhet Arra, nuk e di, e mban mend? Po. Mënd, po. Edhe kjo del në poezi ishte kur mbarova mjekësin dhe vajta në Dibër që të punoj. Atje isha mjek fshati, edhe atje pata një kontakt të jashtëzakonshëm me natyrën, me borën që binte atje se ishim me të vërtetë me disa dimër shumë të ashpra dhe aty domethënë ishte e vetmja herë që unë pata kontakt me natyrën. Dhe kjo poezi tregon që njerëzit mbledhin manin, si mbledhet fruti i manit, e mbaj mend që kur kam qenë i vogël që lidh një çarçaf poshtë dhe e shkund pemën edhe bien ato, bien vet. Kurse arra është një dru shumë më i fortë dhe është vërtet edhe mënyra se si shkundën në radhë është i merr një shkop edhe i bie pemës, edhe shkundësh në shifja unë ata sepse kishte arra shumë ndibër. Në këtë mënyrë e shkundin arrën. Mbaj mend që po i shpjegoja një pacienti një diçka. Dhe po përsërisja nga 2-3 herë edhe ai fshatari, njëri i thjesht, më tha: "Doktor, nuk jam arr që do dru." Po jam man që shkundet vetë, për të thënë kudo që mjaft tani se po eksagjeron domethënë, e mora vesh. Pra, një fshatar nga Dibra thot një shprehje, ti merr e shkruan në italisht, shkon në një takim me lexues italian dhe dikush e lexon se i pëlqen kjo poezi. Domethënë, shiko se si just connect okay. Kur thot Forsteri. Për brik sa e poezia është mbi flamurët. Kam përshtypjen që kjo poezi është lindur nga një moment zemërimi për nacionalizmat që qarkullojnë në botën shqiptare. E kam marrë spunton, po themi, nga një duke lexuar libra folklori, gjagjëza. Gjagjëzat e folklorit shqiptar janë super, një rompikapo, kur thonë italianë, janë super të vështira për t'u gjendur. Unë mund të të them në një gjagjëz dhe ti nuk mund t'a gjesh dot kur, vetëm kur të ta lexosh aty në fund faqes se çdo më thën. Dhe një gjagjëz shqipe për flamurin është e jashtëzakonshme. Thot kështu: "Dora e nz, arka se nz." Kush është? Flamuri. Është flamuri. Ka më të bukur se sa kjo? Se flamuri nuk mund të rrimë mbyllur brenda. Të lutem, mund ta lexosh për ne? Mbi flamurët. Tani kuptohet, unë këtu e kam marrë në gjithmonë në aspektin grotesk. Mbi flamurët. O flamur që sharak, o flamur ku që zi. Arka stë nxë, dora të nxë, këpuca stë nxë. Kam edhe unë të kuqen e hundës së klounit. Lotin e zi pikturuar në faqe. Do të valvitesh krenare shqipe. Si amerikanët që e vonuan misionin në hënë, për ta ngrirë në koll që të ngjante se valvitej edhe në atë vend pa atmosferë, flamuri i tyre i gjithandeshëm. Edhe kjo është e vërtetë, sepse kur vajtën amerikanët në hënë, edhe do vinin flamurin amerikanët, atje dikush u kujtuaj dhe më fal, po atje nuk ka atmosferë dhe flamuri do ri kështu i floshkur, nuk mund të rri në këmbë flamurit se ku ka ajër në që të fryera në hënë. Ua, më vjen mirë që këtë ironi e gjej her pas here në tregimet e tua. Nuk dua të zbuloj shumë nga libri që keni në proces, ku merreni gjatë edhe me këtë?
më dysh titullohet. Një nga arsyet pse quhet më dysh është se përbëhet nga dy pjesë dhe në pjesën e parë ka disa intervista të pamundura me personazhe historik, quhet pamundur sepse një intervistues imagjinar interviston personazhe historik të vdekur, prandaj janë pamundura. Duke filluar që nga më i vjetri është Piroja i Epirit, edhe më i riu është një Riza Lushta, një futbollist që ka vdekur në vitet 80 që ka luajtur edhe me Juventusin. Në një intervistë të pamundur me Migjenin, kam vënë pak a shumë edhe ca gjëra që i përmenda këtu. Mund doshta t'i gjesh kur të dalim mbi poezinë. Çfarë mendoj unë për poezinë? Edhe kam vënë në gojë të Migjenit që i përgjigjet pyetjeve të këtij intervistuesi. Dhe me Aikunën Amvis? Në një farë mënyrë flas për muin, për të shoqin e vet dhe për raportin midis burre e grua, midis të dyve. Pra ai s'është mund të dali kjo nga eposi. Gjithmonë me ironi, gjithmonë në mënyrë që ai që ta lexoj të zbavitet. Po janë edhe shumë erudite në fakt. Sepse më është dashur për Piron e Epirit, sidomos se që nuk gjeja dhe material që të lexoj muaj të tërë që të arrit të kap disa nga fakte nga jeta e tij që të më lejonin që ta ndërtoja intervistën, se përndryshe metonimi quhen këto. Kur ti vë në një sinjal her pas here si ajo shamia që i gjen Iago Desdemonës që pasaj bëhet xheloz Oteloja, metonimi si figurë. Në operën italiane kjo është tipike, se përndryshe nuk ecën ngjarja përpara. Për ta mbyllur Arben me atë që përfaqëson Binjaku i Zhdukur te ky libër me poezi, është grupi i fundit i poezive, Prova të përgjithshme ose Prova Gjenerale, siç e njohim ne, që merret pikrisht me jetën tënde në një botë të dytë, në adeun tënd të dytë, ku edhe pse ke një status qytetarie, përsëri ndihesh i huaj, ndihesh ekstrakomunitar. Në mjeksi është sindromi kur një nga binjakët për arsye të ndryshme gjenetike, mjekësore, ose thjesht nga që nuk zhvillohet shumë, mjeku vendos që ta ndërpresi jetën e tij dhe ka bërë ndërhyrje me endoskopi dhe i klipon atë kordonin umbilikal, në këtë mënyrë ai vdes. Nga njëherë ndodhë që janë disa inde në qikë më të forta se të tjerët, në i copë kockë, e kafkës, e femurit, e tjerë, që nuk arin të absorbojë do të 100%. Edhe ky binjak që i lind e ka në trupin e vet, asaj vet nuk e di, po nganjëherë mund dalë edhe në formë nishani. Tërë jetën e ka në një farë mënyrë binjakun të ngjitur, të kapur mbas trupit vet. Kjo është sindromi që ka ekzistuar që kur ka lindur njeriu miliona vjet, po që në vitet 80 kur filloi ekografia u zbulua se ata shikonin që ishin dy binjak dhe pastaj lindte njëri. Ua, po njëri tjetri çu bë? Atëherë u kuptua se çfarë ndodhte. Këtë gjë unë thjesht e kam transmituar ke vetja ime. Çfarë jam? Në këtë mënyrë jeton Atdheu në trupin po, e njeriu. Po unë, domethënë Atdheu është në një farë mënyrë e kam gëlltitur dhe e kam unë brenda vetes. Domethënë edhe kur shkruaj në gjuhë huaj se kjo poezi është shkruar në italisht, po gjithsesi brenda vetes e kam, domethënë është pa evitueshme kjo, e kupton? Nuk e di, unë do doja tani që ta pyesja një mjek në fund të kësaj bisede. Pyes edhe mjekun, pyes edhe poetin. Për mendimin tim, më i mirë se sa prozatori. Arben Dedja, poeti dhe jo prozatori. Cili është kuptimi jetës për ty në këtë periudhë jetës tënde? A, nuk e di. Nuk di të përgjigjem kësaj. Përpiqem që ta... Jo, në kuptimin konkret të fjalës. Do të them, letërsia nuk është përgjigje, është vetëm një shtrezëzim pyetjesh. Janë pyetje të vazhduara. Nga letërsia nuk mund të presësh dot përgjigje. Mund të presësh vetëm pyetje që i shtohen pyetjeve të tjera. Dhe mjeku? Ka një përgjigje tjetër mjeku? Për kufizimin më të mirë të mjekut, e kam dëgjuar nga një plak i vjetër në dipër, kur vajta në shpinë e tij që të shikoja fëmin, dhe rinin ato burat, ishin duke punuar, kishin dy mundësi për burat, ose në qovë se ishin njerës për sëmbari, ishin duke punuar, ose ishin duke pirë në klub. Kështu, dy ishin mundësi, do më thënë, ata që o pinin o punonin. Në shpi ishin gratë me kalamajt, shumë fëmi, edhe vjerë me vjerën. E kuptoj dhe njëri nga ata pleqët aty, ndërkohë që më nxori kafen, e kuptoj dhe unë pash fëmin e përbëja më obet e këshu, tërë e më tha këshu, profesioni mirë mjekësia o doktor, sepse juve edhe punën e bëni, edhe se vap bëni një kohësisht. Shikon se çfarë për kufizimi, dhe më thënë, perfekt.